Beato. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Bella Ciao është një himn internacional kushtuar i luftës për liri. Një këngë që hyse e zgjodhi pa u menduar shumë. Aq më pak pa e kushtuar ndësi mesazhet që ajo përcjell. Thjesht ishte një këngë e njohur dhe e lehtë për të kënduar përpara shokëve të ri të skuadrës. Njëri që ndodh kudo në këtë rast në botën e futbollit. Fatkeqësisht, tifozët ultras të Lazios nuk e kanë pritur mirë. E kanë konsideruar një provokim. Pasi kjo këngë bie ndesh me ato që tifozët lacial përfaqësojnë. Mbledh fytyrë ishte aq i madh sa në momentin kur video bëri xhirën në rrjetet sociale. Zbarkua në hotelin ku ishte grumbulluar ekipi Lazios për të kërkuar llogari personalisht mbrojtësit shqiptar. Mes tifozëve dhe hyjse në mes sufut iglitare, me drejtorin sportiv të Lazios që qetësoi ultrasit, shmangu një përplasje fizike, duke i bërë të ditur tifozëve se ishte thjesht një zgjedhje rastësore, pa ngjyrime politike. E aq më pak për t'i bërë keq tifozëve. Kjo është gjëja e fundit që do të bënte një lojtar që sapo ka zbarkuar në ekipin e ri. Debati me tifozët pati një ndikim të madh, pasi drejtues të Lazios bën gjithçka që video të zhduket më njëherë. Impakti i kësaj video ishte aq i fortë sa klubi Lazios reagoi me anë të një komunikate zyrtare për media duke shkruar: është detyra e klubit që të mbrojë një pjesëtar të tillë dhe ta largojë nga instrumentalizmat personal dhe politik, që qartësisht në këtë çështje nuk kanë të bëjnë as pak me kontekstin informal dhe miqësor në të cilin u zhvillua ky episod. Lexohet ndër të tjera në komunikatën e klubit. Tifozët lacial nuk janë mjaftuar me kaq, por kaluan në veprime ekstreme, duke vendosur një banderol fyese në një prej rrugëve më të popullore në Romën Veriore. Hyjsa i Krimb. Lazio është fashiste. Kjo është pjesa më e shëmtuar e kësaj çështje të fryrë në mënyrë ekstreme dhe e nxjerr totalisht nga konteksti, ku për fat të keq si protagonist ka kapitenin e kombëtares shqiptare Ilse Edysaj. Bella ciao, bella ciao, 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 na martina.